kush nuk do të magjepsej nga një tokë fshehtë apo një territor ndaluar? Të pyesësh se çfarë ka prapa dyerve të mbyllura ose gardheve me tela me gjemba? Vetëm sepse ndalohet hyrja, duket se është pjesë e natyrës njerëzore. Vendet që do të shohim sot janë të gjitha të ndaluara për të huajt. Turistët që guxojnë të udhtojnë në këto vende ose do të arrestohen, ose në disa raste do të përfundojnë edhe më keq. Ishulli Nihaum, Hawaii. Nihau njihet si ishulli i ndaluar, pasi familja që e kanë pronësi që nga viti 1864 mori vendimin për të ndaluar të gjithë vizitorët. Ishulli është 186 km katror parajse pacënuar, si dhe shtëpia e shumë specieve të rrezikuara. Vetëm familja Robinson dhe afërsisht 130 Nihuan vendas që jetojnë në fshatin Puai banojnë aty. Pronarët marrin me qindra kërkesa nga njerëz që thonë se vizita në ishull dhe të parit e shkëmbimeve 370 metra të lartë është dëshira e tyre e fundit për para vdekjes. Në vitet 1950, një epidemie poliomelitit përfshiu ishujt Hawaii. Sipas pronarit Bruce Robinson, ata e ndaluan hyrjen e të huajve për të shmangur sëmundjet infektive dhe funksionoi. Përgjatë viteve shumë njerëz janë përpjekur për të shkuar në ishull, por në asnjë rast nuk janë lejuar. Edhe vetë Mick Jagger ju refuzua hyrja në ishull. Ishulli Surtsey. Ishulli vulkanik Surtsey në brigjet jugore të Islandës u formua midis 1963 dhe 1967. Gjatë një shpërthimi vulkanik 3.5 vjetë të gjatë që filloi në nëntor të 1963. Pa ndërhyrjen njerëzore, ishulli ka lulzuar nga farat e mbartura nga rryma e oqeanit. Tani është shtëpia e mykut, baktereve, kërpudhave, bimëve, 89 lloje të zogjve dhe 335 lloje të jovertebrorëve. I ndodhur 32 km nga bregu i jugut, ai është i hapur vetëm për disa shkencëtarë të zgjedhur, si laboratori i tyre i jetës reale. Disa studiues që lejohen të qëndrojnë në ishull kanë vetëm një kasolle për të fjetur, që përmban disa shtretër marinarësh dhe një radioemergjence me energji diellore. Ata kontrollohen plotësisht për të siguruar që asnjë farë nuk futet aksidentalisht, dhe kur ata largohen, kasolli i tyre shkatërrohet. Në një rast, jashtëqitja njerëzore nuk u trajtua në mënyrë të përshtatshme dhe një bim domateje ishte rritur si rezultat. Kjo gjithashtu duhej të shkatërrohej. Ata që vendosin të udhtojnë në këtë ishull do të arrestohen. Varri i Qin Shi Huang. Thellë në kodrat e Kinës qendrore, perandori i parë i vendit ka qëndruar për më shumë se 2000 vjeçar. Varri i fshehtë i Qin Shi Huang u zbulua në 1974, pasi disa fermerë ndeshën në të, ndërsa hapnin puse. Ata gërmuan dhe nxorën një statuj ushtari me përmasa reale, por ata nuk e kuptuan se do të ishte vetëm një nga mijërat të tilla që ndodheshin në atë vend. Arkeologët kanë gërmuar aty për gati 4 dekada dhe kanë zbuluar rreth 2000 ushtarë argjile. Shkencëtarët ende nuk e kanë prekur varrin qendror, i cili përmban eshtrat e Qin Shi Huang. Shumë besojnë se varri është i mbushur me shumë thesare të tjera të tilla si gurë të çmuar. Autoritetet kineze janë të vetmit që lejohen pranë zonës dhe u takon atyre të vendosin nëse dikush arrin ndonjëherë të hyjë në varrin misterioz. Për më tepër, varri i perandorit rrethohet nga një lumë mërkuri që e bën tepër të rrezikshëm për njerëzit eksplorimin e tij. Derisa teknologjia të na afrojë një metodë të sigurt për ta eksploruar, varri do të mbetet i ruajtur po aq mirë sa dëshironte edhe vetë perandori. Miniera e diamantëve Mirni. Një nga gropat më të mëdha të bëra nga njeriu në botë gjendet në minierën Mirni. Gropa e madhe ndodhet në Siberinë Lindore dhe është gropa e dytë më e madhe e bërë nga njeriu në botë. Depozita e pasur me diamante u hap në 1955 dhe tani është më shumë se 520 metra e thellë dhe më shumë se 1200 metra e gjerë. Josef Stalin urdhëroi ndërtimin e minierës për të përmbushur nevojën e Bashkimit Sovjetik për diamant. Gjatë viteve të kulmit të prodhimit, miniera prodhoi më shumë se 10 milion karat diamante në vit. Gërmimet sipërfaqësore ndaluan në 2001-shin, por gërmimet nëntokësore akoma vazhdojnë në këtë vendodhje. Hapësira ajrore mbi minierë është kufizuar për helikopterët, pasi u përhapën histori rreth helikopterëve që thithen poshtë për shkak të rrymave të ajrit. Por këto pretendime nuk janë provuar kurrë. Qyteti në të cilin ndodhet miniera është rreptësisht ndaluar për të huajt. Shpella Lascaux, Francë. Shpella me famë botërore Lascaux afër fshatit Montignac në Francën jug perëndimore
përban piktura shpellash që vlerësohen të jenë më shumë se 17.300 vjet të vjetra. Në vitin 1940, një adoleshent francez u fut aksidentalisht në shpellën e epokës paleolitike dhe ndeshi në pikturat murore të kuajve, dyerve, rinocerontëve dhe kafshëve të tjera. Pas zbulimit të saj, më shumë se 1200 vizitorë do ta vizitonin shpellën çdo ditë, por ekspozimi ndaj gjithatë dioksidit karboni shtesë prodhoi myk dhe kërpudha, të cilat filluan të shkatrojnë artin antik të murit. Në vitin 1963 shpella u mbyll më në fund dhe hyrja tani është e ndaluar. Madje edhe shkencëtarët dhe ekspertët e fushës mund të mos lejohen të futen. Një shpellë kopje u hap në 1983 dhe u emërua Lascaux 2. Tani për tani është opsioni i vetëm për ata që duan të hedhin një sy se si mund të duket shpella e vërtetë. Magazina e farrave Svalbard. Midis Norvegjisë dhe Polit të Veriut ndodhet magazina globale e farrave Svalbard. Ndodhet e futur thellë brenda një mali në një ishull të largët në Svalbard. Është depoja më e madhe në botë e farrave, për ruajtjen e tyre të sigurt afatgjatë në thellësi të shkëmbit të ftohtë dhe të thatë. Magazina mban 10 mijëra lloje të kulturave ushqimore thelbësore dhe më shumë se 4000 specie bimore. Është një strukturë afatgjatë e magazinimit të farrave, që u ndërtua për të rezistuar efekteve të fatkeqësive të bëra nga njeriu dhe atyre natyrore. Qëllimi i magazinës është të ruaj kopje të farrave nga koleksionet e kulturave bujqësore nga e gjithë bota. Nëse lufta bërthamore ose ngrohja globale do të shkatronte bimët, kombet mund të kërkonin farra nga magazina për të rifiluar proceset e tyre bujqësore. Temperatura mund të arrijë në -46.3 gradë Celsius në rajonin e largët dhe nuk ka dritë dielli për 153 ditë në vit. Kjo vendodhje u zgjodh posaçërisht për të penguar turistët. Megjithatë, turet turistike akoma sjellin vizitor pranë bunkerit, por hyrja brenda tij është rreptësisht e ndaluar. Në vend të kësaj, turistët thjesht mund të admirojnë hyrjen e vetme të ndërtesës. Dhe nëse ata kanë fat, mund të shohin edhe dritat e veriut në qiellin e errët lartë. Faltoria e arkës së Beslidhjes, Etiopi. Një nga artefaktet më të çmuara në histori është padyshim arka e Beslidhjes. Objekti legjendar u ndërtua mijëra vjet më parë për të mbajtur pllakat e gurta me shkrimet e shenjta. Arka u zhduk nga historia pasi babilonasit pushtuan izraelitët. Askush nuk e di me siguri nëse u shkatërua, u vodh apo u fsheh. Sipas disa besimeve, arka ndodhet në katedralen e Zionit. Kisha lejon vetëm një njerëz që të kujdeset për arkën dhe ai është një murg që shërben si gardian i artefaktit. Edhe pse disa pretendime thonë se objekti i ndodhur në kishën e Zionit është vetëm një imitim i artefaktit, askush nuk mund ta di, pasi askush nuk lejohet të futet brenda katedrales për ta studiuar artefaktin, duke e bërë një tjetër vend të ndaluar për t'u vizituar.